Të mund të na sjellësh pak më shumë detaje çfarë ndodhi gjatë të ditës së djeshme dhe si argumentoi veton Serbia? Që ju referuat datat 12 dhe 14, ishte konferenca e 19 e COSAC, që është konferenca komisioneve të integrimit e Evropës Jugëlindore. Organizmi është një organizëm që ekziston prej vitesh, është në mbështetje të procesit integruese të rajonit dhe më gjërë. Organizmi përbëhet nga vendet e Ballkanit perëndimor, por dhe vendet tjera, dhe synimi është të zgjerohet dhe me vende si Gjeorgjia, Ukraina, Moldavia, që dhe Turqia, pra me synim për të qenë një organizëm gjithmonë më përfshirës. Prej vitesh ka një kërkesë të Republikës Kosovës për të bërë pjesë antare me të drejta të plotë të këtij organizmi, dhe çdo herë pavarësisht kur është paraqitur dhe si do të jetë paraqitur kjo kërkesë e Kosovës, prishisht në mënyrë individuale, ka hasur me bllokadë dhe me bllokimin nga ana e Serbisë. Duhet kuptoni që ky organizëm, pra COSAP-i, ka një detyrim për vendimarrje unanime, pra konsensus. Në rast se çdo vend antar i tij ka të drejtën të vendosë të përdor veto, ka fuqi veto për të bllokuar çdo lloj vendimarrje apo deklarata apo rezolutë të përbashkët. Kjo e drejtë është përdorur nga Serbia në mënyrë të vazhdueshme për të bllokuar antarësimin e Kosovës dhe për të refuzuar çdo kërkesë për antarësinë e Kosovës. Që prej vitit të shkuar, po në të njëjtin format, unë si përfaqësues i Komisionit Integrimit të Parlamentit të Shqipërisë, ndryshe nga herë të tjera, pra Shqipëria ka qenë Shqipëria që në mbledhjen e fundit të COSAP në orë, kemi paraqitur ne kërkesë si vend antar, kërkesën për antarësim të plotë të Kosovës në COSAP, dhe çfarë u refuzua më tej ishte një kërkesa e Shqipërisë për të antarësinë plot të Kosovës. Pra paraqitëm kërkesën dhe prisnim që në këtë takim të zhvillohej procedura për antarësimin e Kosovës. Siç pritej në fakt, po në mbledhjen e mëparshme un kam deklaruar duke parë gjithë të kalvar të gjatë të bllokade dhe përpjekjes Kosovës, u deklarova të gjithë drejtuesve të komisione përfshirë ata serb se në rast se dëshira e mirë, vullneti për të patur vendime unanime, pra konsensuale, do të keq përdorej nga Serbia në traditën e vazhdueshme të saj për të si veto, si fuqi veto për të bllokuar Kosovën, Shqipëria do të bllokojë çdo propozim të Serbisë. Për çdo lloj arsye qoftë, praktikisht do të vendos një veto kundër çdo lloj propozimi të Serbisë, do të bëhet pamundur kalimin e një rezolute finale dhe praktikisht do të pamundësojë organizmin të marrë një vendimarrje për çdo lloj teme qoftë. Kjo ndodhi dhe dje në Podgoricë. Serbia, mbase duke neglizhuar këtë paralajmërim të Shqipërisë, mbase duke qenë mësuar se i hapi rruga në mënyrë të vazhdueshme nga shumë faktore vende rreth apo në organizëm, përdori veten për të bllokuar, për të rrëzuar kërkesën e Shqipërisë tani më për antarësim me Kosovës.